Banorët e fshatit Kërçishti sipërm në njësin administrative Maqellar në bashkin Dibër vijojnë të mos lejojnë mjetet të punojnë në rrugën e fshatit të tyre me argumentin se është kurth për të futur tubacionet ujësjellësit. Vjetra banorë protestuan sërish këtë të hënë duke mos lejuar automjetet të kryenin punime, ndërsa nga ana tjetër protesta u monitorua nga afër nga vjetra forca policie. Vet banorët pretendojnë se bashkia Dibër po bën punime për të rehabilituar rrugën, por në të vërtet po hapen kanale për të shtrirë linjën e ujësjellësit që merr burimet e Kërçishtit të sipërm. Ata i kërkojnë bashkisë Dibër të mos vijojë me investimin pasi nuk do ta lejojnë për asnjë çmim. Të kontaktuar nga ana jonë, përfaqësues të bashkisë Dibër thanë se mjetet nuk janë aty për ujësjellësim, por për të rehabilituar rrugën e fshatit. Ata shtuan se kjo ju është dhënë edhe banorëve, madje ju është dhënë edhe garanci se nuk do të preken burimet ujore të fshatit.